الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تندروا الجماعت نه وجدهم درسة ديتا تديلا pra e kemi lajmëru se person do është Hafiz Omeri, ki që e lezoj asherin. Për ndryshe kjo është edhe në zanë, si gjamë e stonë, ka bo hirësin këta. E ne e njifni. Pra, unë nuk e zgjati, të jam fjallën Hafiz Omerit. Për sot një javë, inshallah, do jetë imami Qollopekit të gjemoj e mesme që është e Gafur Efendia, për sot një afe, inshallah. A kurse qëtash, me njerë, unë e të japë fjallën, Hafizit, që të vazhdoj me temat, urna. Audhu billahi minë shëtanë rrajim, bismillah, rrahman, rrahim, elhamdulillah, wa salatu, wa salamu, ala rasulillah, nëbijina Muhammed, wa ala alihi, wa sahbihi, wa men wa ala. Falemdrojmë Allahun Gjellëshanuhu wa Gjellëgjelaluhu për të gjitha të mirat që na i ka dhanë, salavatet dhe selamet tona qofshin për dashurin e zemrave tona, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallem, familjen e ti shumë të pastërt, shokët e ti te për besnik, dhe të gjitha ta që kanë ndjekur, janë duke ndjekur dhe vazhdojnë të ndjekin rrugën e pengamberit aleyhi salatu wa salam diri në ditën e gjikimit. Gjemati nderuar, fillimisht lusim Allahun Gjellëshanuhu wa Gjellëgjelaluhu që Allahu t'i shpërblej me gjennet, fillimisht miftinin e bashkësis islame në Tetov, në bashkëpunim me imamat e qytetit e Tetovës për organizimin e këtyre ligjeratave, pastaj hoxhën e nderuar, imamin e kësaj xhamie, Hafiz Bakin i cili në bën pritje shumë të ngrohtë për çdo të diele, këshillin e xhamisë, cilët kujdesen për kushtet dhe për mirëmbajtjen e kësaj xhamie, që ofrojnë kushte për të mbajtur këto ligjërata, dhe lus Allahun xhallashanuhu wa xhallaluhu, që Allahu t'ju shpërblej të gjithë juve me xhennetul firdaus, që keni ndarë kohë nga jeta e juaj, keni lënë punën tuaja dhe keni ardhur në vendin ku lëshohet mëshira e Allahut Gjellëshanuhu vë Gjellëgjelalu. Lusë Allahum dhul gjelal që Allahut në e mundësoj dhe primin e punëve të mira, largimin nga punët e këqia dhe ashtu si që në bashkon në khajrë dhe mirësi në këtë dunja, lutja jo në fundit është që Allahu Gjellëshanuhu nesërt në bashkojnë gjennetet e ti, kështu si që jemi në këtë shtëpi të Allahut Gjellëshanuhu vë Gjellëgjelalu. Unë sonë të me leje të Allahu Gjellëshanuhu do të flasë vazhdim të ligjeratës së hoxës që foli këtu para juve, para një jave, Hafiz Efendis, ku në njoftoj me pengamberin ton të dashur, Muhammedin aleyhi salatu wa salam. Arsye është se ne sa do që të njihemi me personalitetin e pengamberit aleyhi salatu wa salam, zdo men se ne më shumë dashurohemi të kaj. Andaj, e kam tituluar temën të jesh umet i Muhammedit aleyhi salatu wa salam. Dhe wallahin këtë kam bërë vetëm për një arsye. Nga se, shumë musliman sot shohim të cilët thiren në emër të Muhammedit aleyhi salatu wa salam, po në shumë rastet turprohen dhe nuk ndjehen krenar për mirësin që Allahu Gjellëshanuhu ju ka dhanë. Të jesh umet i Muhammedit aleyhi salatu wa salam dije se ti je në një mëshirë shumë të madhen nga ana Allahu Gjellëshanuhu dhe ti duhet të jesh shumë krenar. Shumë të tjerë paraqiten si umet i Muhammedit aleyhi salatu wa salam dhe se janë njerës që e ndjekin rrugën e pengamberit aleyhi salatu wa salam, mirë po qoftë me dije apo pa dije, nuk paraqesin atë që ka realisht ka qenë pejgamberi alayhi salatu wassalam. Shumë herë kjo ndodh për faktin se nuk njihet ashtu siç duhet i dashuri i zemrave tona Muhamedi alayhi salatu wassalam. Andaj unë sonte do të mundohem në pikat shumë të shkurtra të zbukuroj ligjëratën time duke folur
për njeriu më të mirë që e ka parë dielli dhe për njeriu më të mirë që ka ecë mbi tokë për dashurinë e zemrave tona, siç tham pejgamberin alayhi salatu wassalam. Të flasim për mëshirën e tij, të flasim për sjelljen e tij, të flasim për karakterin e tij dhe të flasim për mënyrën se si pejgamberi alayhi salam ka qenë dhe ne, në qoftë se pretendojmë dhe themi se jemi ummeti Muhamedit alayhi salam, të mundohemi të matim veten tonë me këto çfarë do t'i themi sonte. Të flasësh për pejgamberin alayhi salam është nuk do të kishte kuptim kjo ligjërat në qoftë se nuk do të kapeshim për një pjesë të historisë pejgamberit alayhi salatu wassalam. Andaj xhamati i nderuar, ju thras që të gjithë së bashku sonte të mos i ndëgjojmë këto fjalë, por t'i përjetojmë dhe të ecim bashkë me pejgamberin alayhi salatu wassalam. Andaj e jani edhe të shkojmë në Mekë, atje ku pejgamberi alayhi salam filloi t'i thras njerëzit në islam. Dhe në moment kur ndëgjuan mushrikët, e lënduan shumë, e dëmtuan shumë, e ofenduan shumë, dhe nuk than fjalë të rëndë në pajthon pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ditët në Mekë vetëm vinin dhe vështirësohen. Vjen momenti kur do të vdes krahu i gjatë i pejgamberit alayhi salam, migja i tij Ebu Talibi. Pejgamberi alayhi salam shumë do të mërzitet, shumë do të brengoset i dashur i Allahut. Mirë po do të vazhdoj rrugtimin e ti atë qëfar Allahu Gjellëshanuhu e kishte urdhruar për të bërë që t'i thret njerëzit në rrugën e Allahu Gjellëshanuhu. Nuk do të shkoj një kohë shumë e gjatë, pejgamberit alayhi salam do t'i ndodh edhe diçka tjetër që do t'a mërzit edhe më shumë pejgamberin alayhi salam. E kjo do t'jetë vdekja e gruas së ti, gruas së partë të ti, Hatijes radiallahu anha, që pejgamberi alayhi salam kur deri në vdekjen e ti nuk e haroi gruan e ti të parë Hatijen radiallahu anha. Sepse kjo nuk ishte vetëm një grua për pejgamberin alayhi salam, por kjo ishte, siç thash, krahu i djathtë i pejgamberit dhe e ndihmonte pejgamberin alayhi salatu wassalam në çdo hap që e bënte ai. Nuk do të mjaftoj me kaq brenga dhe mërzia e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Në momentin kur vdes Ebu Talibi dhe në momentin kur vdes gruaja e tij Hatijja, mushrikët e Mekës do të arrisin torturat ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. Hidhrimi i tyre do të rritet ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe torturat do të shtohen ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe në këtë gjendje i dashuri Allahut sallallahu alayhi wasallam do të kërkojë një vend tjetër për të shkuar, për t'i thirrur njerëzit në rrugën e Allahut, nga se e pa se Mekasit jo vetëm që nuk e pranuan, por ata shumë e torturuan dhe e maltretuan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe do të zgjedh pejgamberi alaihi salam një vend afër Mekës që sot e kësaj dite ekziston e që është Taifi. Do shkoj pejgamberi alaihi salam në Taif dhe atje do të qëndroj disa ditë i dashur i Allahut. Para mendoni vëllezër të dashur, do të shkoj pejgamberi alayhi salam shtëpi për shtëpie, duke i njoftuar ata për të besuar Allahun xhallashanuhu. Do të shkoj fis në fis pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe do të rritet edhe hidhrimi i popullit të Taifit, do të mbëlidhen dhe do të japin një ultimatum pejgamberit alayhi salatu wassalam për ta larguar nga Taifi. Dhe do të përzan pejgamberin alayhi salam nga Taifi, duke i thanë mos të dëgjej mëngjezi në Taif, por ti duhet të lëshosh Taifin. Dhe pejgamberi alayhi salam mërzitet edhe më shumë. Dhe vjen koha e mëngjesit, ku pejgamberi alayhi salatu wassalam detirohet që të lëshoj Taifin, i brengosur, i mërzitur, dhe vendi ku mendoj pejgamberi alayhi salam se do të gjej qetësi dhe do të gjej mirëkuptim tek populli Taifit, ata nuk e pranuan dhe tash duhet të mendoj diçka tjetër pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam. Vjen mëngjesi dhe fillon pejgamberi alayhi salam që të lëshoj Taifin. Mirë po, populli i Taifit kishin bërë një kurth ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe kishin menduar që ta nënshmonin në masën më të rëndë të mundshme pejgamberin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe
i kanë mësuar fëmijët e tyre që në mëngjes kur të largohet pejgamberi alayhi salam nga Taifi, ata të gjuajnë në trupin e më të dashurit të Allahut me gurë që ta lëndojnë shumë dhe ta ofendojnë shumë pejgamberin sallallahu alayhi wasallam, dhe kështu do të bëjnë ata. Dalin fëmijët dhe e gjuajnë pejgamberin alayhi salatu wasalam, ndërsa prindrit e këtyre fëmijëve qëndronin tek dyert të shtëpive të tyre dhe qeshnin me atë se çfarë shifnin, se çfarë i bëjnë fëmijët pejgamberit alayhi salatu wasalam. Mendojeni këtë gjendje, vëllezër të dashur. Mendojeni këtë moment të rënd të pejgamberit Allahut sallallahu alayhi wasalam, dhe vjeni dashuri Allahut dhe del nga Taifi. Ata jo vetëm që e gurzuan pejgamberin alayhi salam, jo vetëm që e gjakosën trupin e tij, por ata e ofenduan dhe nuk lan laf pa i thonë pejgamberit alayhi salatu wassalam. U larguan nga Taifi pejgamberi Allahu sallallahu alayhi wasallam dhe e humbi mendjen e tij dhe nuk dinte se ku shkon. Kur u afrua afër Mekës, dalin Mekasit dhe ja bën me dije duke i thonë: "Në qoftë se ti një herë elshove Mekën, ti mos ke vend në Mekë." Dhe kjo ishte edhe më e rëndë për pejgamberin alayhi salatu wassalam, dhe tani pejgamberi alayhi salatu wassalam ec, shkon dikun, mirë po realisht nuk e dinte se ku shkon. Mekasit janë mbyllën djert. Populli Taifit e ofenduan dhe e lënduan shumë rënd. Pejgamberi alayhi salatu wassalam duke ecur do të gjendet në një kodër. Në këtë kodër do të shëh trupin e tij, nuk kishte vend ku nuk i dilte gjak pejgamberit alayhi salam. Dhe duke qenë i mërzitur dhe duke qenë i brengosur në mas shumë të madhe, në këtë kohë tham ishte edhe vdekja e Hatijës dhe vdekja e Ebu Talibit, dhe ishte rënduar shumë pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe në këtë moment do të vi melaqja më e madhe e Allahu Gjellëshanuhu Gjebraili, dhe do të athir pejgamberin alayhi salatu wassalam duke i than: "O i dërguar i Allahut, o Muhammed, ti që Allahu Gjellëshanuhu të ka dërguar që këta njerës të thirish për të besuar Allahun dhe për të larguar nga të gjitha adhurimet dhe ibadetet tjera, ti që Allahu të ka dërguar pejgamber në këtë vend, mos mendo se Allahu Gjellëshanuhu të ka haruar, por ngrije kokën dhe shije se unë nuk jam i vetëm." Dhe Gjebraili kishte ardhur tek pejgamberi alayhi salatu wassalam me një shoqërues, e ky ishte Melekul Gjibal, meleku i cili kujdeseshte për kodrat. Dhe e sheh pejgamberi alayhi salatu wassalam Gjebrailin me shoqëruesin e tij. Kush është Gjebraili, vëllezër të dashur? Gjebraili është melaqja më e madhe e Allahut Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjelalu. Si që përshkruhet në hadith, i ka 600 krah. Ndërsa, kër e ka dënuar Gjebraili popullin e Lutit, ku Allahu Gjellëshanu e ka urdhruar, thuhet se vetëm njërin krah Gjebraili e ka shtirë ndër tokë dhe e ka ngritur popullin e Lutit, dhe më pas e ka kthirë përsëri në tokë duke e zhdukur një herë përgjithmonë nga historia e njerëzimit. Dhe Gjebraili ka ardhur tani tek pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe i thotë: "Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjelaluhu e ka dërguar melaqen e kodrave, e cila melaqe deri sot asë një herë më pa nuk ka zbritur në tokë. Dhe kjo ka ardhë për ti. Dhe o Muhammed, kjo është në disponimin tëndë. Dhe kjo pret vetëm lutjen tënde, kjo pret vetëm duan tënde, që ata të cilët të gjuajtën me gurë në trupin tëndë, Allahu Gjellëshanuhu t'i gjuaj me kodra ata, dhe një herë e përgjithmon të harohet dhuna që bëhen ndajteje, dhe ki popull një herë e përgjithmon të zhduken dhe të mos dihet se kanë ekzistuar në historinë njerëzimit." Para mendoni, kjo nuk i ndodhi pejgamberit alayhi salam një javë ose dy javë masi populli Taifit e kishin dëmtuar, por ende trupi i tij ishte i gjakosur, ende mërzia dhe brenga e tij ishte e freskët, ende inati i tij të themi ishte i freskët ndaj popullit të Taifit. Dhe tani i vjen melaqja më e madhe, i vjen përkrahja e Allahut dhe i thot pejgamberit alayhi salam: "Fol, sepse ne e zhdukim komplet këtë popull." Por ai i cili u dërgua për mëshirë,
Ai i cili u dërgua për të ne mësuar rrugën më të lehtë për në xhennet. Ai i cili ne mësoj se qka është rahmeti dhe qka është mirësia. Ai i cili neve ne mësoj çdo gjë të hajrit dhe të mirë në këtë dunja, si u përgjigj. Tha, nuk do të përdori këtë dua, nga se ky popull janë ignorant, ky popull nuk din. Ndoshta fëmijët e tyre në të ardhmen do të kuptojnë gabimin çfarë kanë bërë prindrit e tyre, dhe fëmijët e tyre nesër do të më pasojnë mua dhe do të ndjekin rrugën time dhe do të besojnë Allahun xhelleshanu, dhe wallahin kështu ndodhi. I nderuar i xhamat, nga kjo ngjarje që u përcaktova bashkarisht ta përjetojmë bashkë me ju, dua të nxjerri mësime të shumta, të cilat mësime duhet të jenë pjesë e jetës tonë të pandashme në dunjan tonë kalimtare. Të jesh ummet i Muhammedit alayhi salatu wassalam, do të thotë të jesh në rrugën e pejgamberit alayhi salam, dhe trupin tënd, zemrën tënde dhe jetën tënde ta ketë kapluar mëshira që na mësoi pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe të jesh ummet i pejgamberit alayhi salatu wassalam, do të thotë ti përdorësh të gjitha metodat e mundshme tua në këtë dunjë për çfarë? Për t'i mësuar njerëzit atë çka është mirë dhe për t'i larguar njerëzit nga ajo çfarë është e keqe. Njëherë pejgamberi alayhi salatu wassalam, duke qëndruar dhe duke nejt me gruan e tij Aishën radhiyallahu anha, për një moment Aisha e pyet pejgamberin alayhi salam dhe i thot: "O i dërguari i Allahut, a mund të më tregosh ngjarjen më të rëndë ose momentin më të vështirë nga e gjithë jeta jote që e ke pas në dunjën tënde?" Dhe i thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, çfarë të përmend më parë pejgamberi alayhi salam? Vuajtjet që ja bën Mekasit, problemet që ja kushtuan Mekasit, apo problemet që i pat pejgamberi alayhi salam në kohën kur ndodhi bojkoti muslimanëve, apo luftrat që i ka përjetuar pejgamberi alayhi salam, cilën më parë t'ia përkujtoi pejgamberi alayhi salam Aishës, por cilin rast e zgjodhi pejgamberi alayhi salam? Tha: "Oj Aishë, rast më të rënd në gjithë jetën time, në gjithë punën time që e kam bërë për t'i thirë njerëzit në rrugën e Allahut xhelleshanu, e kisha veçuar rastin e Taifit." Dhe jo për gurët që pejgamberin alayhi salam e gjakosën, jo për atë maltretim që ja bën pejgamberit alayhi salatu wassalam, jo për ofendimet që ja bën pejgamberit alayhi salam, ngase gurë dhe ofendime edhe më të rënda i kanë bërë Mekasit. Po e dini pse pejgamberi alayhi salam veçoi Taifin? Ishte arsyeja e vetme se i tha Aishës radhiyallahu anha, tha se shkoi ai popull dhe un nuk arrita që ata t'i bindë për t'a besuar Allahun Gjelleshanuhu wa Gjelle Gjelalu. Ky ishte pejgamberi alayhi salatu wa salam, i cili mërzitështë shumë në momentin kër ndo një njeri vdiste dhe ai nuk arrinte që ata t'a bindë për çkuar në gjennetin Allahu Gjelleshanuhu. Andaj, inderuar i gjemat, ne kur themi se pejgamberi alayhi salatu wa salam në dashurit zemrave tona duhet kaloj vetë vetën ton, prindri ton, pasurit tona, ne nuk e themi këtë vetëm për ndonjë arsye të veçantë, por arsyeja e më e madhe për këtë që e themi është ajo se atë çfarë ka bërë pejgamberi alayhi salatu wassalam për të na dërguar në xhennet neve, dhe atë që do të bëj pejgamberi alayhi salatu wassalam nesër kur do të dalim para Allahut xhelleshanu për dhënë llogari, as nuk mund ta mendoj se mund ta bëj dikush tjetër, qoftë edhe prindrit ton. Ishte duke qëndruar pejgamberi alayhi salatu wassalam në një vend të hapur me sahabët shokët e tij, dhe në moment do të kaloj një kufom një i vdekur që e bartnin disa njerës, dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam posa e pa të ndërshëm xhamat u qua në këmbë pa bërë asnjë zë dhe pa thënë asnjë fjalë. Dhe pasi që kaloj kjo kufom i vdekur që ishte, pejgamberi alayhi salam i thon sahabët, duke menduar se pejgamberi alayhi salam nuk e dinte se kufoma që kaloi pran ti nuk ishte musliman, por ishte prej hebrejve. Dhe i thon: "O pejgamberi i Allahut, ki nuk ishte musliman, pse u çove në këmbë?" Ju përgjigj pejgamberi alayhi salatu wassalam duke thënë se ishte njeri i cili e bartë shpirtin e Allahut xhelleshanu dhe ishte biri i Ademit, dhe unë këndere bëra vetëm për këtë arsye. U ul pejgamberi alayhi salam
salatu wa salam. Dhe në momentin kër ul u pasën në ftyrën e pejgamberit alayhi salam, zotronte mërzia dhe brenga, dhe u mbushën sytë e pejgamberit alayhi salatu wa salam me lot dhe e pyetën sahabët cilët ishte cila ishte arsyeja e lotëve në sytë e pejgamberit alayhi salatu wa salam. Të njëjtën fjalë do ta thot pejgamberi alayhi salam, duke ju thonë atyre se na iku edhe një njerëz dhe ne nuk arritëm atë, ta bindim që ta besoj Allahun xhelleshanu por shkoj në zjarrin e xhehenemit. Ky është pejgamberi alayhi salatu wa salam. Dhe ti dhe unë që pretendojmë se jemi në rrugën e pejgamberit alayhi salam, brenga e jone vetëm nëse ne e themi se jemi nga njerëzit që e pasojmë pejgamberin alayhi salatu wa salam. Pyete zemrën tënde dhe shih në zemrën tënde, sa je i brengosur për babën tënd që nuk e fal namazin, sa je i brengosur për djalin tënd që nuk është në xhami, sa je i brengosur për gruan tënde që ti kur zgjohesh në mëngjes për të falë sabahun ajo nuk zgjohet, ose djali dhe vajza jote nuk janë prej atyre të cilët ngriten dhe falin namazin, kur ti e din se mos falja e namazit ose mos kryerja e punëve të mira mund të jetë një arsye dhe një shkak shumë i fortë që ata nëse të dënohen në zjarr xhehenemit para Allahut. Andaj mos e mashtro veten tënde se je ummet dhe je prej njerëzve që je në rrugën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, vetëm nëse një pjesë të jetës së tij e kapur dhe mbash për atë, kurse nga ana tjetër njerëzit për çdo ditë, familjarët e tu, njerëzit më të afërt të tu, të dashurit e tu, për çdo ditë i bëjnë mëkat Allahu xhelleshanu, shese si vdesin në shoqërinë tënde, duke mos i ra në sejdë asnjëherë Allahu xhelleshanu huwa xhelle xhelalu, dhe ti nuk ke bër asnjë gjë për atë. Dhe ti nuk je munduar që atë ta bindesh për të ardhur në xhami, dhe ti nuk je munduar për t'i përdorur të gjitha metodat e mundshme për ta prunë në xhami dhe për ta shpëtuar atë nga zjarri i xhehenemit. Të jesh ummet i Muhamedit alayhi salatu wassalam, i nderuar i xhamat, do të thotë që ti të mos e ndjerësh para veten tënde para gjërave të tjera, por se të mundohesh që Islamin, Allahun dhe pejgamberin alayhi salatu wassalam ta nxjerrësh para çdo gjëje dhe më pas veten tënde. Të jesh ummet i pejgamberit alayhi salatu wassalam do të thotë që ti të thirësh në rrugën e Allahut xhelleshanuhu me butësi, të thirësh në rrugën e Allahut xhelleshanuhu me qetësi. E jo, si shohim shumë njerëz të cilët falin namazin për vete, por se e kanë gojën e mbushur duke i ofenduar të tjerët që nuk falin. Bën një punë sunetit pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe nuk mundohen që tek tjerët të paraqesen pamjen e pejgamberit alayhi salam në aspektin e mbrendshëm, mëshirën dhe rahmetin që kishte, porse ata bëjnë diçka që ka bërë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ndërsa gojat e tyre nuk i ngjajnë fjalorit pejgamberit alayhi salatu wassalam. Mëshira e tyre nuk është në zemrat e tyre një si ka qenë mëshira dhe rahmeti në zemrën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Vlezër të dashur, të jesh ummet i pejgamberit alayhi salatu wassalam, ndëgjoje se çfarë thot Allahu xhelleshanuhu wa xhelle xhelalu për pejgamberin alayhi salatu wassalam. E'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dhe ne nuk të dërguam për diçka tjetër o Muhammed, përveç se mëshirë për njerëzimin, përveç se mëshirë për të gjitha botrat. Dhe pejgamberi alayhi salam, ne betohemi dhe ne dëshmojmë se wallahin dhe billahin, aty ku ka qenë ka paraqit mëshirë dhe rahmet për çfarëdo që ka qenë në prezencën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Andaj të jesh ummeti Muhammedit alayhi salam do të thot aty ku të jesh paraqesës mëshirë, aty ku të jesh njerëzit të gëzohen me prezencën tënde, jo njerëzit të ikin nga fjalët nga fjalori yt. Kë ardh nga xhamia dhe shkon në shtëpi i gjen njerëzit cilët nuk e falin namazin dhe ata të ikin sepse erdhi ki dhe tani ka me na ofendu dhe ka me na thon fjalë të rënda dhe ne nuk kemi mundësi t'i durojmë dhe të largohemi nga ki. Jo, i nderuar i xhamat, të jesh ummeti Muhamedit alayhi salam do të thotë ti përzgjedhësh fjalët më të bukura, të cilat fjalë pejgamberi alayhi salam i ka përdorur ndaj popullit që e ka thirr, ashtu siç na bëhet me dije se Allahu xhelleshanu i ka thon pejgamberit, sikur ti
o Muhammed, të ishe i vrasht ma ta, ata nuk ishin për të pranuar. Andaj, pejgamberi a.s. gjdoher ka qenë i qetë, gjdoher ka qenë i butë, gjdoher ka paraqit mirësi dhe mshirë në vendin ku ka qenë. Dhe, thoshte i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi wasallam, i motivon të sahabët dhe na motivon neve, dhe ne duhet jetojmë me këtë, dhe ne duhet dëshmojmë dhe t'jemi tamam në hapat e pejgamberit aleyhi salatu wasallam. Kush i mëshiron krijesat e Allahu Gjellëshanuhu mbi tokë, ato do të mëshiroj Allahu Gjellëshanuhu nga qeli. Andaj, inderuar i gjemat, pejgamberi alehi salatu e selam e ka historin e ti të mbushur me raste që paraqiste mëshiren e ti. Dhe sa për ilustrim, mjafton të përmendim rastin kur në një prej bajrameve për deri sa vlonin dhe ushtonin rrugët nga njerëzit të cilit ishin drejtuar për në xhami, për të falur namazin e bajramit nga tekbiret dhe telbiet që i thonin, pejgamberi alayhi salatu wassalam do t'i ndalet shikimi i tij në një fëmijë i cili ishte në një rrugë ulur në skaj të saj dhe i kishte ulur kokën dhe poqante. Pejgamberi alayhi salatu wassalam do të ndalet dhe do t'ju thotë shokëve të tij, vazhdoni ju rrugën. Do të shkojë dhe do të ulet afër atij fëmiu dhe do ta pyet arsye pse është duke qajtur. Në atë moment, kur e pyet pejgamberi alayhi salam, do të ndëgjoj nga goja ati voglushi disa fjalë që do të mërzitin shumë pejgamberin alayhi salatu wasalam, duke i thonë se unë jam jetim dhe babai im ka vdekur në luftën e Uhudit. Dhe unë jam duke i parë fëmijët të tjerë, shokët e mi, të cilët të busqeshur dhe dorë për dore janë drejtuar për në xhami, ndërsa mua më mungon ngrohtësia e babait tim që të më shtrëngoj dorën time dhe të më merë mua për të më dërguar në xhami. Dhe kjo do të mërzit shumë pejgamberin alayhi salatu wassalam. Do t'ja zgjat dorën pejgamberi alayhi salam këtij fëmijut duke i thonë hajde me mua dhe po shkojmë në xhami. I tha pejgamberit alayhi salam të lutem më len të qetë, më le të vajtoj, më le në këtë gjendje ndërsa ti shko, sepse mua nuk mund të më zaventsoj askush babain tim. Dhe kur i ndëgjoj pejgamberi alayhi salam këto fjalë, nuk bëri ashtu siç i tha fëmiu, por i tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, wallahi dhe billahi tha nuk kam për shkuar as unë në xhami nëse nuk vjen ti me mua. Dhe këtu tregohet mëshira e madhe pejgamberit alayhi salam. Dhe i premtoi pejgamberi alayhi salam, nëse fëmijët e tjerë janë dorë për dorë për shkuar në xhami me prindrit e tyre, me baballarët e tyre, ti je në shoqëri me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe transmetohet, vëllezër të dashur, se në momentin kur pejgamberi alaihi salatu wasalam në ligjëratën e bajramit të atij bajrami që ishte duke shkuar në xhami, pejgamberi alaihi salam këtë fëmijë ka mbajtur në këmbën e tij. Në një transmetim tjetër thuhet se pejgamberi alayhis salam këtë fëmijë ka mbajtur në krahun e tij, vetëm e vetëm që t'ia shuaj dhimbjen pejgamberi alayhis salatu wassalam dhe të tregoj mëshirën e madhe pejgamberi alayhis salam ndaj fëmijës i cili ishte duke vajtuar. Kështu pejgamberi alayhis salatu wassalam na tregon, vëllezër të dashur, për një person i cili ishte duke udhëtuar në shkretëtir. Dhe në moment kur duke udhëtuar në shkretëtir, ishin tharë buzët e ti dhe i mungon të uj. Dhe duke udhëtuar do të gjej një pus. Dhe do të ndalet dhe do të hinë në atë pus dhe do të merë uj për të freskuar. Në momentin kur del nga pusi, do të shoh një qen, i cili qen ka filluar nga etja e madhe që kishte për të kërkuar vendin e tokë ku ka uj. Dhe ki do të mendoj të njëjtën etje që e kisha unë e ka edhe ky qen, dhe do të zbret përsëri në pus, do të shfrytëzoj nallën e tij, do të shfrytëzoj sandallën e tij që e kishte për ta mbushur me ujë dhe për t'i dhënë këtij qeni. Dhe në këtë moment kur do ta bëj kët, pejgamberi alayhi salatu wassalam do t'ju tregoj sahabëve se mëshira e këtij njeriu që tregoi ndaj qenit do të jetë arsye e fortë që të fitoj nesër xhenetin e Allahut xhelleshanuhu ve xhellaluhu. Dhe e pyetën sahabët, ja Rasul Allah, a mund të fitoj njeriu xhenetin e Allahut xhelleshan dhe shpërblime duke u treguar i kujdesshëm edhe ndaj kafshëve? Thot pejgamberi alayhis salam, fitohet mëshira e Allahut dhe fitohet xheneti i Allahut xhelleshanu duke treguar njeriu kujdes nga çdo gjëje me cilën ballafaqohet në jetën e kësaj dhunjoje.
Andaj vlezër të dashur, në qovë se ne pretendojmë se jemi umet i pengamberit alehi selam, të mundojmë të jemi mëshirëshëm, nga se njeriu i cili është i mëshirëshëm, sillet mirë dhe me mëshirë me shokët e ti, sillet mirë dhe me mëshirë me fëmijët e ti, sillet mirë dhe me mëshirë me prindrit e ti, dhe sillet mirë dhe me mëshirë në vendin ku ai është duke jetuar. Të jesh umet i pengamberit alehi selatu wa selam, do të thotë të jesh i dobishëm për njerëzit. Thonë të pengamberi alehi selatu wa selam në hadith sahih, kush tregohet dhe kush është në ndim të vëllaut të ti, a e njeri i cili është në ndim të vëllaut të ti, Allahu Gjelleshanu ka premtuar se do tjetë në ndimën ati personi. Një rast nga jeta e pengamberit alehi selatu wa selam, për deri sa pengamberi këtheheshte nga një udhëtim dhe ishte duke biseduar me Gjabirin radiallahu anë. Dhe Gjabiri radiallahu anë, sahabi pengamberit alehi selam, do t'i qaj një hal pengamberit alehi selam duke i thanë, si arsye dhe pasoje dasmës që bëra, më kanë mbuluar borgjet. Dhe e keqja është, ja Rasul Allah, se unë nuk posedoj asë një gjë në jetën time, përveç se një deve që e kam. Dhe pasi që e dëgjoj pengamberi alehi selam e pyeti Gjabirin duke i thanë, a e shet ti këtë deve? Tha po, ja Rasul Allah, tha atëherë unë po ta blej këtë deve. Dhe i nxjeri pengamberi alejhi salatu wa selam, jo ajtë sa kërkoj për deven Gjabiri, por ja pagujti edhe më shumë. Dhe pasi që ja pagujti pengamberi alejhi salam deven, më pas ja ktheu deven, dhe edhe deven ja dha, edhe pare që i kishte përcaktuar për çmimin e deves ja dha pengamberi alejhi salatu wa selam. Dhe në këtë mënyrë e tregoj pengamberi alejhi salam se të gjithë ne që mundohemi të jemi në rrugën e pengamberit alejhi salatu wa selam, duhet të jemi të dobishëm dhe dobin ton dhe njerëzve duhet të paraqesim në çdo sferë në jetën ton që paraqesim. Qoftë nëse jemi në rrugë, qoftë nëse jemi në autobus apo në vende bardhëse, në momente kur shohim njerëzit të smut ose kur shohim njerëzit më të vjetër, dobin dhe njerëzve të tjerë ne mund të paraqesim, edhe atëherë kur ndëgjojmë se dikush prej njerëzve, shoqërisë tonë ose familjes tonë ka ndonjë hallë. Të jesh umet i pengamberit alehi selatu wa selam, i nderuar i gjemat do të thot të jesh sakrifikues për punë të mira. Dhe kështu pengamberi alehi selatu wa selam i motivon të sahabët dhe na motivon edhe neve, që të mundohemi të sakrifikojmë për të tjerët nga se kështu dëshmojt se ne jemi umet i Muhammedit alehi selatu wa selam. Nuk mund të thuar se ke bërë mirë diku, atëherë kur ti i ke kryer të gjitha punët e tua dhe të gjitha nevojat e tua i ke kry, dhe tash ti ke mundësi t'ju ndihmosh të tjerëve dhe anani tani do t'ju ndihmoj të tjerëve. Por të jesh umet i pejgamberit alayhi salam do të thotë të jesh motivues për të sakrifikuar duke e lënë veten tënde keq dhe për t'ju ndihmuar të tjerëve. Dhe këtë më së miri e shohim përsëri nga një rast interesant shumë nga jeta e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Përderisa ishte i dërguar i Allahut, vjen një person i cili ishte i unët dhe kishte ditë pangrënë. Dhe pengamberi alayhi salam do t'i drejtoj duke i thonë, më gjej qarë o pengamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, sepse unë jam i unët dhe ka ditë që nuk kam grënë bukë. Pengamberi alayhi salatu wasallam e din të vëllezër të dashur se në atë ditë që kishte ardhur ky person në shtëpinë e tij nuk gjindesht asnjë gjë hiç. Dhe do të thirr pengamberi alayhi salam shokët e tij duke ju thonë, kush prej juve sot do ta merë për misafir këtë person i cili është i nevojshëm për diçka shumë normale në jetën e ti. Dhe do ta qoj dore një sahab prej sahabet pengamberit alejhi selam dhe do ta merë në shtëpinë e ti. Në momentin kur do të shkoj me misafirin e ti dhe do të trejtoj dhe do të bisedoj me gruan e ti, do t'i bëhet me dije se ushqim në shtëpinë e ti ka vetëm për një person dhe nuk ka më shumë ushqim. Dhe ky sahabi do t'i thot gruas e ti, në momentin kur do t'a shtrosh sofrën, mundohu që t'a shuash llambën e ndriçimit. Dhe ushqimi i vetëm që ka ngelë në shtëpi, nxjera misafirit, ndërsa ne do të qëndrojmë të unët këtë natë. Dhe kështu do të bëj ky person. Dhe do të frijet misafiri që ishte i dërguar nga pejgamberi alayhis salam në këtë shtëpi dhe do të frihet me ushqimin e tij. Të nesrit vëllezër të dashur, kur do të takoj pejgamberi alayhis salatu wassalam, këtë person do të busqesh në ftyrën e ti dhe do t'i thotë se Allahu Gjelleshanuhu është shumë i kënaqur me veprën dhe me punën që ti e ke bërë.
Andaj, i nderuar i xhamat, ti i ke kryer të gjitha punët e tua dhe tani të kërkon dikush ndihmë dhe i ndihmon dhe pasi i ndihmon nuk lën person pa i treguar se çfarë punë të madhe ke bërë. Por, kështu nuk është ti jesh ummeti pejgamberit alayhis salam. Kështu nuk na mësoi pejgamberi alayhis salatu wassalam. Nuk keni besuar thoshte pejgamberi alayhis salam. Asnjëri prej juve përderisa ju nuk jeni në ndihmë të vëllezërve të tu. Nuk ka besuar askush prej juve përderisa nuk e don për veten e tij atë që ja don, nuk e don për të tjerët atë që e don për veten e tij. Andaj, nuk është musliman i cili është në rrugën e pejgamberit alayhi salatu wassalam vetëm ai person i cili në momentin kur nuk ka punë tjetër për të bërë, vrapon për të ndihmuar të tjerëve. Të jesh ummet i pejgamberit alayhi salatu wassalam, do të thonë të jesh prej njerëzve të cilët me veprat dhe me punët e tua ti e ke kënaqur familjen tënde, babën dhe nënën tënde. Nga se pejgamberi alayhi salatu wassalam thoshte, kënaqësia e Allahut xhalleshanuhu wa xhalle xjalaluhu është me ata njerëz të cilët e kanë arritur që t'i kënaqin prindrit e tyre. Dhe hidhërimi i Allahut xhalleshanuhu wa xhalle xjalalu është me ata njerëz të cilët i kanë hidhëruar prindrit e tyre. Andaj nuk të ngjan asnjë farforme, të vish në xhami dhe të çesësh mend ose në rrugë të shkosh dhe të çesësh mend, ndërsa nëse dikush tjetër ulet me prindrit të tu, ullet me babën dhe me nanën tënde, ata nuk janë të kënaqur me ti. Kotë që thu ti se je prej njerëzve që je ummet dhe je në rrugën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, por se ti ke mashtruar veten tënde, por nuk ke arritur asnjë gjë më shumë se kaq, nga se nuk ngjan në asnjë formë tham që ti jesh musliman dhe të pretendosh se je në rrugën e pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe të ngrejsh zërin tënd mbi zërin e prindëve të tu, nga se pejgamberi alayhi salam na ka mësuar dhe na ka urdhruar për këtë dhe të njëjtën gjë Allahu xhalleshanuhu na ka përmendur në Kur'an. Ufin wala tanharhuma, nuk guxojm as uf ne t'ju themi prindërve tan. Andaj muslimani i cili ka gjallë prindrit e tij dhe muslimani i cili pretendon se është në rrugën dhe ndjek sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, vëllezër të dashur, është ai i cili kudo që janë prezent prindrit e tij, ata janë të kënaqur dhe e lavdrojnë djalin e tyre dhe vajzën e tyre. Jo, ashtu siç ndëgjojmë shumë raste sot, të ri të cilët i kanë hidhruar në masë shumë të madhe prindrit e tyre, bile më keq edhe se kaq, por ata përdorin fjalë të rënda ndaj prindërve të tyre dhe kur i pyet arsye pse, thojnë ata nuk janë prej njerëzve që ndjekin Islamin ose nuk janë prej namazlive ose këtë ose atë, gjen arsye të ndryshme. Shikoni nga raste, nga historia e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Në një prej luftrave vjen një djalë i ri nga Jemeni dhe paraqitet para pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe i thot, ja rasul Allah, un kam ardhur për të luftuar bashkë me ti dhe të bashkohem në radhët e ushtrisë kundër armikut. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, pasi e njofton se nga është dhe kush është, e pyet, ai ke pyetur prindrit e tu? Pasi e kuptoi pejgamberi alayhi salatu wassalam se i kishte gjallë babën dhe nënën, tha, jo ja rasul Allah. Atëherë pejgamberi alayhi salam nuk e pranoi që të rreshtohet në rreshtat e ushtrisë së tij, por i tha, kthehu dhe shko pyeti prindrit e tu. Në qoftë se ata të lejojnë për të ardhur në luftë, hajde, por në qoftë se ata nuk të lejojnë për të ardhur në luftë, qëndro me ata, nga se ti nuk ke mundësi ndryshe të arrish kënaqësinë e Allahut xhalleshanuhu wa xhalle xjalalu përveç se duke i kënaqur prindrit e tu. Ti jesh ummet i pejgamberit alayhi salatu wassalam, do të thotë i nderuari xhamat, që Allahun xhalleshanuhu wa xhalle xjalalu ta nxjerrësh para çdo gjëje. Dhe në momentin kur ti dëgjon një ajet kuranor se ka zbritur dhe ka urdhëruar Allahu xhalleshanuhu, ti do ta dëshmosh veten tënde se je ummet i pejgamberit alayhi salatu wassalam vetëm nëpërmjet formës kur ti para fjalës së Allahut nuk nxjerr asnjë gjë tjetër. Por është Allahu xhalleshanuhu wa xhalle xjalalu, ka urdhëruar Allahu xhalleshanuhu dhe ti më nuk kërkon zgjidhje tjetër pos
praktikimit dhe post vënjes në urdhër të asaj që farë Allahu Gjellëshanu ti t'ka urdhruar. Të jesh umeti pengamberit alehi salatu wa salam, do të thot ta duash pengamberin alehi salatu wa salam më shumë se çdo gjë tjetër në këtë dunja, qoft edhe më shumë se vetën tënde. Se tham në fillim të ligjeratës, wallahin dhe billahin, nuk meriton askush dashuri më të madhe në këtë dunja se sa pengamberi alehi salatu wa salam. Dhe ne, në qovë se do të na jepështë e mundësia të themi diçka pejgamberit alehi salatu wa salam në mënirë direkte, o Allah në fjalët më të mira që mund të zgjednim për t'ja thonë pejgamberit alehi salam do të ishin, ja Rasul Allah, është e vërtet se ne kemi shtremuar islamin dhe kemi bërë gabime që na kanë rënduar në këtë dunja. Është e vërtet që ne kemi lënë rrugën tënde. Është e vërtet që ne kemi lëshuar rrugën e Kur'anit. Por se ne dëshmojmë dhe kjo dëshmi duhet të buroj nga zemra tona se të duam ja Rasul Allah dhe se ti na ke mësuar o i dërguar ja Allahut se me atë që do ta duam në këtë dunja ne do të jemi nesën xhenetin e tij. E inshallah Allahu xhelleshanuhu wa xhelle xhelalu na e mundson që për hir të dashurisë së madhe që e kemi në zemrat tona ndaj Muhamedit alayhi salatu wassalam, Allahu xhelleshanuhu të na e mundson që nesër të jemi në xhenet me të. Të jesh ummeti Muhamedit alayhi salam do të thotë që mëshira e jote të mos jetë vetëm ndaj njerëzve, por mëshira e jote të kaploj edhe kafshët. Nga se pejgamberi alayhi salatu wassalam na e bëri me dije dhe na tha se një grua e cila e msholi në shtëpinë e saj, në dhomën e saj e mbylli një masë dhe nuk lejoj që ajo të hajë derisa ajo ngordhi, për hir të kësaj pune që ajo të bëri, për hir të kësaj vepre që ajo e bëri, Allahu xhelleshanu e dënoi me zjarr të xhenemit. Andaj, nuk ngjan që muslimani të mos jetë i mëshirshëm, qoftë edhe ndaj kafshëve të tjera. Të jesh ummet i Muhamedit alayhi salatu wassalam, do të thotë i nderuar i xhamat, ti të kujdesesh për rrugën, ti të kujdesesh për vendin ku njerëzit e tjerë lëviznin, nga se pejgamberi alayhi salatu wassalam i motivon të sahabe dhe na motivon dhe neve, duke thënë se në qoftë se shihni ndonjë pengesë në rrugë, mundoni duke i shfrytzuar forcën tuaj, duke shfrytzuar gjuhën tuaj, duke shfrytzuar çdo gjë, vetëm e vetëm që ti ta largosh atë pengesë nga rruga. Andaj, nëse dëshiron të matësh veten tënde, se aje prej njerëzve cilët vërtet je ummet i pejgamberit alayhi salatu wassalam, shikoje zemrën tënde dhe gjendjen e unit tënd dhe vetes tënde në momentin kur ndëgjon se ka ndonjë pengesë në muhallën ku je duke jetuar, apo në fshatin ku je duke jetuar, apo në rrugën në cilën për çdo ditë je duke udhëtuar, apo është duke u bërë ndonjë mëkat i cili mëkat është shkatrues për të rrit në vendin tënde, për familjen e tënde, për familjen tënde, shikoje veten tënde. Nëse zemra e jote është e qetë dhe nuk reagon dhe nuk merr iniciativë për ta ndryshuar atë, ti vëllai i dashur, ke mashtruar veten tënde sepse ti nuk je realisht ummeti Muhamedit alayhi salatu wassalam. Vëllezër të dashur, të jesh ummet i pejgamberit alayhi salatu wassalam do të thotë në momentin kur njerëzit të shohin, në moment kur të shohin, pa e thonë asnjë fjalë, ata të dashurohen tek ti. Pa e thonë asnjë shkronjë nga goja jote, ata të thonë dhe të dëshmojnë se ti nuk je rënës dhe se ti je njeri i mirë. Kështu dëshmonin për pejgamberin alayhi salatu wassalam edhe ata që nuk e besonin. A e dini xhamati nderuar në kohën në cilën jemi duke jetuar, sa ka nevojë shoqëria jon për një shembull të tillë? Shikoni, hidhni shikimin tuaj mbi botën se çfarë është duke u bërë sot. Wallahin dhe billahin, e vetmja luftë sot që bëhet në botë është vetëm e vetëm për të ndryshuar ideologjinë tek njerëzit dhe për të ndryshuar figurën e ndryshme të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Nga se pejgamberi alayhi salatu wassalam ishte paqë dhe u dërgua për paqë, ishte mirësi dhe u dërgua për të na mësuar mirësinë dhe ishte mëshirë për të na mësuar mëshirën. Dhe kjo shumë ju pengon sot njerëzve. Dhe sot perëndimi dhe gjithë bota jo muslimane janë ngritur në këmbë dhe lufta e vetme e tyre duke përdorur të gjitha mundësitë e mundshme që në kokat tona të mbjellin se Islami është fe e dhunës dhe Islami është fe e
luftës. Dhe ne nuk kemi fuqi që ata, cilët i neve po na luftojnë sot, ti luftojmë dhe t'ju a kthejmë në të njëjtën mas. Porse, ne nëse dëshirojmë të ndershëm xhamat, nëse dëshirojmë që të dalim fitimtar nga kjo luftë që sot i bëhet islamit, në botë e vetëmja rrugë do t'ishte që ne të jemi musliman të denjë, që në formë shumë të denjë, të pasojmë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. T'ju tregojmë se ne jemi përpaq nëpërmjet veprave tona. T'ju tregojmë se ne në dunjë jemi për të ndërtuar dunjën, ashtu siç e ndërtoi pejgamberi alayhi salatu wassalam. Ne jemi për një familje të shëndosh, ashtu siç na mësoi pejgamberi alayhi salatu wassalam se si duhet jemi në familjet tona. Dhe ne jemi për arsim, dhe ne jemi për sende të hajrit, të cilat sende vetëm se mirë si dhe hajri sjellin kësaj dunjoje, por asnjëherë dëm. Por nëse ne mundohemi në forma të tjera dhe në shumë raste mundohemi që të jemi nga njerëzit që do t'i pasojmë ata të cilët neve na mbjellin ideologji të ndryshme, duke e paraqitur islamin si dhunë dhe duke paraqitur musliman ekstrem, të cilët musliman do të paraqiten para të tjerëve duke mos lëshu pe në asnjë gjë, në parimet e tyre dhe në sjelljet e tyre, dhe duke mos menduar mirësinë e gjërave të tilla, wallahin dhe billahin, vetëm ne se ju kemi ndihmuar atyre të cilët sot islamin janë duke luftuar. Vetëm se ne kemi dërguar ujin tek burimi i tyre, por se nuk kemi bërë asnjë hajër dhe asnjë mirësi në jetën tonë. Andaj, vëllezër të dashur, të mundohemi që sinqerisht të jemi umeti pejgamberit alayhi salatu wassalam, të mundohemi që sa më shumë të lexojmë për biografinë e pejgamberit alayhi salatu wassalam, të mundohemi që të vrapojmë dhe të mos mungojmë në vende ku flitet për historinë e pejgamberit alayhi salatu wassalam, të mos lejojmë që Allahu xhelleshanu të na e merr shpirtin dhe ne të dalim prej kësaj dunjoje pa e njohur mirë personalitetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe pasi që ta njohim pejgamberin alayhi salatu wassalam, të mundohemi që të jemi prej njerëzve cilët do të ndjekim sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam ashtu siç na ka mësuar pejgamberi alayhi salam dhe ashtu siç ka qenë realisht pejgamberi alayhi salatu wassalam. Në qoftë se këtë vëllëzër të dashur do ta bëjmë, ne do të kemi mundësi që nesër të dalim fytyr bardh, fytyr qel para pejgamberit alayhi salatu wassalam. Në qoftë se kështu do të jemi ne në këtë dunjë pa asnjë problem, nesër me leje të Allahut xhalleshanuhu wa xhalle jalalu, pejgamberi ka për të na njohur në ditën e gjykimit dhe do të kemi mundësi që të fitojmë shefatin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ngase shefatin e pejgamberit alayhi salatu wassalam do ta fitojnë vetëm ata njerëz të cilët kanë pasuar pejgamberin alayhi salatu wassalam, një siç na ka mësuar dhe siç ka qenë pejgamberi Allahut sallallahu alayhi wasallam. Lus Allahu jalla shanuhu, që Allahu zemrat tona ti mbush me dashuri ndaj Allahut dhe ti mbush me dashuri ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. Lus Allahu jalla shanuhu wa jalla jalalu, që Allahu të na e mundsoj që të jemi prej njerëzve të cilët do të jemi shëmbëlltir për të mirë në paraqitjen e sunetit pejgamberit alayhi salatu wassalam para të tjerëve. Lus Allahu jalla shanuhu wa jalla jalalu, që si pasojë e praktikimit sunetit pejgamberit alayhi salam, nesër të fitojmë shefatin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe lutja jonë e fundit dhe dashuria jonë më e madhe në këtë dunja është që Allahu xhelle shanuhu wa xhelle jalalu të na e mundsoj që nesër në xhennet jemi bashk me pejgamberin alayhi salatu wassalam, ngase nuk e kemi parë, por dashuria jonë është shumë e madhe ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. I nderuari xhamat, Allahu të shpërbleft për sabrin, durimin që kishe gjatë kësaj ligjërate. Lus Allahun xhelle shanuhu wa xhelle jalaluhu që të kemi përfituar atë çka është më e mira dhe më e hajrit. Në qoftë se kemi gabuar diçka, kërkojt ma bëni halal dhe inshallah Allahu Gjellëshanuhu na fal. Dhe në qoftë se kemi qëlluar, falemdrojmë Allahun Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellalu. Edhe njëherë më lejonit falemdroj hoxalaret që janë prezent këtu, imamin e kësaj xhamie, për këtë mikpritje ka që të ngrohtë që ne e bon. Dhe një përshëndetje speciale për një misafir që e kemi këtu nga Preshevë, njëkohësisht edhe shok të studimeve kam pas në Prishtinë, është imam në qytetin e Preshevës në xhamin e medresës. Allahu xhelle shanuhu është shpërbleft për kohën dhe
për atë që në ka gëzuar me prezencën e ti në këtë vend. E kulu ka u lihadha, u estagfirullahi li u lekum, u estagfiruhu jagfir lekum, u akhiru da'wana, en ilhamdulillahi rabbil alemin, el-Fatiha.